doei. Olha, ver este. Ei! Das bist du in Tour, bitte. Pasta, Lindrim, muss ich kommen, wenn ich weg. Что это голо? Что это? Yeah,
Çile, çelendirin mi bravo? Hazme top, hazme top. Po çelë mor. Bravo. Sinë ak bëj pa koma. Ai pa. Ai Davis. Shtine të gud! Vadë, hajtë, hecë të ashtë veti, pësë gud! I gdhesë për pjetë, bravo! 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 Kona, kona! Ne vijë arre që të? Qarë, Oh,